Mirëmbrëma të ndëruar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studia e misionit Këndvështrim. Unë sot jam me sekretarin e përgjithshëm të FRD-s, zotin Gazmend Oketa. Zotin Oketa, mirë se erdhët në mision Këndvështrim. Mirë ngjeta dhe faleminderit për ftesën. Zotin Oketa, duket se reforma drejtësie ka hyrë në një ngërç, ndërkohë që pritet raporti i Venecias, palët sërish pritet fillojnë debatet. Ju si e shihni këtë proces? Një proces i cili në një farë mënyre përsërit histori reformash të këtyre 25 viteve në të ndodhura në Shqipëri. Pavarësisht faktit se perceptohet si një ngërç, personalisht do të shikoja nga një këndvështrim tjetër. Do të preferoja më mirë një situatë tillë ku palët diskutojnë, debatojnë, përpiqen ta shpejtojnë apo ta pengojnë procesin e një reforme tepër të rëndësishme, siç është ajo e reformës në drejtësi, sesa të kishim një situatë si ajo e prillit të vitit 2008, kur me një marrëveshje brenda një nate midis dy drejtuesve të forcave kryesore, në ato kohë drejtuesi i majorancës ishte zoti Berisha dhe i opozitës zoti Rama. Me një marrëveshje pa debat publik, pa mendim ekspertësh, dhe kur them ekspertësh, as vendas dhe as thuaj, u bën ndryshime tepër të rëndësishme në reformë në kushtetutën e Shqipërisë, pasojat e cilave i vuajm pas 8 vitesh tashmë, kanë kaluar 8 vite nga 2008. Kemi atë situatë që kemi në kuvendin e Shqipërisë, kemi këtë gjendje të raporteve midis institucioneve, kemi këtë revansh të politikës përkundrejt sistemit drejtësisë, i cili sigurisht ka shumë problematika. Është një sistem që gjërësisht perceptohet si korruptuar nga opinioni publik shqiptar, është një sistem i cili ka nevojë sigurisht për reformim. Por nga ana tjetër, nuk mundet që e gjithë përgjësia për çka ka ndodhur me ecurinë e shtetit shqiptar gjatë tyre 25 viteve, qoftë gjatë tyre 8 viteve të fundit, thillet mbi sistemin e drejtësisë. Pasi në rast se do të flitej për vendosur dhe për të gjetur fajtorët e vërtetë, atë janë rradhë parë, politika duhet të bëjë një reflektim, duhet të pranojë përgjësitë e saj. Pavarësisht është pak e vështirë që ta pranojmë, pasi janë po të njëjtët aktorë që e kanë sjellë të situatën, tashmë, qoftë edhe për shkak të propagandës, të kontrollit që kanë mbi mediat, mbi opinionistë caktuar, kanë krijuar perceptimin në shoqëri se gjithë faji i kësaj situate, qoftë ekonomike, qoftë politike, që Shqipëria kalon, duket sikur është në sistemin e drejtësisë. Megjithatë, për të qenë brenda pyetjes, thashë unë do të shihe nga ky këndvështrim, që është më mirë të kemi këtë situatë ngërçi, këtë situatë debati, diskutimesh, përplasjesh mendimesh. Duke sikur ka ngjesur në një pikë të 3 ose 3-4 të domethënë. Ajo është më tepër një fshehje, është formula për zgjedhur, është një fshehje, do të thosha, e disa qëllimeve politike mbas disa numrave. Nuk besoj se ka ngelur që qoftë kuvendi i Shqipërisë apo qoftë institucionet tjera shqiptare të bëjnë shpike. Janë sisteme të gatshme, janë formula të cilat aplikohen në shumë vende demokratike. Ajo çka e ndez të debat është fakti se majoranca aktuale i ka 3/5 e votave në kuvendin e Shqipërisë. Dhe sigurisht kjo jep një farë të drejtë opozitës të mendoj se kjo majorancë me 3/5 mund të marrë nën kontrollin e saj të plot sistemin e drejtësisë. Apo tenton se dhe, zoti Oketa ta kontrollojë drejtësinë. Fakti që vim në këtë pikë debati nuk e ka origjinën tek ardhja e një momenti që duhet marr vendimin nëse duhet me 3/5 apo 2/3. Por edhe në rast se do të kishe një dakordsi, besoj se do të gjendeshin arsye të tjera për të ndezur një debat apo krijuar një ngërç, pasi në radhë parë gjykoj se palët janë ulur në tryezë bisedimesh pa një besim reciprok tek njëri tjetri, pa një seriozitet maksimal që kjo reform i duhet Shqipërisë.
Dhe pikërisht kjo krizë besimi, dhe aq më tepër këtë krizë besimi e ka opozita, pasi ajo tashmë nuk kontrollon më pushtetin, i druhet një revanshi politik apo diku me drejt, diku me pa drejt, pasi të mos harrojmë që brenda opozitës ka edhe nga ata individ cilët e din fare mirë se çfarë kanë bërë dhe nuk intereson një sistem i drejtë drejtësie. Ka shumë individ nga dyja kampet që kanë krijuar vetë një varësi të sistemit të drejtësisë nga politika, pikërisht për të shpëtuar drejtësisë për ato gjëra që ata do duhet të jetë një llogari para drejtësisë. Me gjithatë, pavarësisht i ngërçi, pavarësisht i kësaj situate mos besimi, në rast se realisht palët do të kenë vullnetin për të arritur një konsensus, rekomandimet e Komisionit Venecias mund të shikohen si rekomandime të paanshme, mund të shikohen si një pikë bashkimi për të miratuar të reformë kaq të rëndësishme, dhe tek e fundit mund të shikohen dhe si një element që nuk cënon ato egon politike të asnjërit kamp, por shikohet si një dakordsi përkundrejt disa rekomandimeve të një komisionit specializuar, siç është ai i Venecias, të një komisionit paanshëm, pa përkatësi majtas apo djathas apo në qendër. Dhe besoj kjo do të ishte zgjidhja më e mirë për të bërë që të dyja kampet kryesore të ulen në këtë tryezë dhe të japin fund kësaj reforme tepër të rëndësishme, e cila duhet më pas të shoqërohet me reformën tjetër që ka të bëjë me reformën zgjedhore apo me kodin zgjedhor. Shohim që kohët e fundit, ambasadori Lu dhe ajo Vllahutin kanë intensifikuar takimet me politikën shqiptare. Si duhet ta shohim këtë lloj sinjali? Ndoshta është hera e parë që diplomatët ndërkombëtar, le të themi, po tregohen jo dhe aq, po flasin me një gjuhë më të drejtë për drejtë dhe jo aq diplomatike nga çka jemi mësuar deri dje. Dhe besoj për këtë duan falenderuar, duan përgëzuar që më në fund diplomacia e huaj, hoqi dorë nga ajo gjua e lakuar, e rrumbullakosur, me shprehje tepër diplomatike, ku jo kushdo qytetar i thjesht mund të kuptonte nën tekstin, dhe tashmë po tregohet më e drejtë për drejtë. Ky lloj komunikimi dhe angazhimi, qoftë i ambasadorit të Shteteve të Bashkuara, qoftë i ambasadores së Bashkimit Evropian, sigurisht shkon në favor të interesit publik, dhe pikërisht për këtë arsye duhet të përshëndetur, por nga ana tjetër tregon dhe një mungesë serioziteti apo kthehemi tek ajo që unë thash pak më parë, që duket sikur forcat politike nuk e kanë me seriozitet maksimal realizimin e kësaj reforme, dhe kur them forcat politike flas për të gjitha, pa dashur të ndaj njërin kamp apo kampin tjetër. Sigurisht duket që më saktë qeveria apo majoranca duket sikur është disi më interesuar, qoftë për shkak se ajo ka përgjegjësinë për të përmbushur reforma, pasi në fundit për atë është votuar. Por kjo nuk do të thotë që majoranca është 100% e interesuar dhe opozita është 100% e pa interesuar. Që kështu kombinuar ky aksion, le të themi, i ndërkombëtarëve, së bashku me rekomandimet e Komisionit Venecave, besoj se do të jetë pikërisht momenti i dur për të vendosur pikat mbi i, me gjitha çështjet që kanë të bëjnë me reformën në drejtësi, dhe të shpresojmë se... Nëse nuk arrijet... Të shpresojmë se... Që do të arrijet një marveshje, do të arrijet. Kjo është e pa diskutueshme. Nëse nuk arrijet, mund të shojnë ajo zjedhë të akoshme një ajo që ka duhet kërkuar, është që të bëhet disi më e qartë objektivat e kësaj reforme, çfarë do të presin rallë parë qytetarë shqiptarë, publiku shqiptarë, se tek e fundit po këta politikanë që kanë sjellë këtë situatë në drejtësi, tani po flasin për një
reform, për një sistem drejtësie gati-gati idealist, janë po ata prokuror dhe po ata gjyqtar që nesër, po me këtë formulë të re, apo me këtë sistem të ri drejtësie, do t'japin drejtësi. Ne nuk kemi çaluar, drejtësia shqiptare nuk ka çaluar sepse nuk ka ligje, sepse prokurorët apo gjykatësit shqiptar nuk kanë pasur se ku të bazohen. Problemi ka qenë tek zbatimi i tyre tash. Drejtësi. Ne gjithmonë çalojmë tek ajo që quhet zbatueshmëri e ligjit. Që kështu pavarësisht optimizmit, shpresës që pritet kjo reform, gjithsesi duhet jemi objektiv. Duhet mos ta shohim si një diçka që do të ndryshojë jetën e shqiptarëve brenda 24 orëve. Por sigurisht të shpresojmë që do të jetë një hap pozitiv për të filluar dhe për të çuar gjërat në vendin e dur. Pasi sot fatkesisht Shqipëria ka një sistem shtetëror tërësisht të çbalancuar, ku se cili nga institucionet shqiptare vuan nga një varësi politike, në mos nga varësi vuan nga mos respektimi politikës për kundrejt ati institucioni, shohim dhe vazhdojmë akoma të kemi përplasjet forta me disë institucionet presidencës, kuvëndit Shqipëris, apo dhe institucionet e tjera. Që kështu të shpresojmë se kjo reform do t'i sistemoj këto gjëra pasuar për sërish dhe njëherë me kodin zgjedhor, i cili është sigurisht një element shumë i rëndësishëm, pasi nga ai kod zgjedhor buron më pas kuvendi dhe nga kuvendi si rrjedhoi, emërohen, zgjidhen drejtuesit e institucioneve tjera, një pjesë edhe e drejtuesve të sistemit drejtësisë. Duke qëndruar tek aktualiteti i sotëm, në mbledhjen e sotme të qeverisë u miratua ngritja e biros kombëtare të hetimit. A mendoni se do jetë funksionale? Unë shpresoj se do të jetë funksionale për shumë arsye. Një nga arsyet është pikërisht ajo që ju përmendët pak më parë, angazhimin maksimal të miqve tanë më të mirë ndërkombëtar, Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian, asistencës tyre, përgatitjen e një kuadri ligjor sa më pranë atij të Bashkimit Evropian, dhe sigurisht që mbështetja tyre do të vazhdoj edhe mbas ngritjes së kësaj strukture, dhe që kjo strukturë të ketë sukses të plot, sigurisht i duhet të dhënë kohë, i duhet dhënë mbështetje nga të gjitha forcat politike, nuk duhet parë si një njësi e cila duhet të shëndrohet tashmë në një mod sherrit të politikës shqiptare, por duhet parë si një organizëm i rëndësishëm i cili shpresojmë që të përmirësoj pikërisht atë që përmendëm pak më parë, mos ndëshkueshmërinë përkundrejt mos respektimit të ligjit. Praktikisht është një njësi që do merret vetëm me pjesën e korrupsionit, do të thonë sigurisht korrupsionin në nivelin e lartë. Tani për hir të vërtetës njësi të ngjashme kemi pasur. Prokuroria shqiptare ka pas atë njësi task force-ën për hetimin e zyrtarëve të lartë. Nuk është se dha ndonjë rezultat. Dhe kur themi nuk është se dha ndonjë rezultat, nuk duhet ta vëmë gjithë përgjegjësinë tek prokuroria, pasi ka pasur raste që prokuroria i ka çuar para drejtësisë. Drejtësia duhet ta respektojmë për të vërtetës vendimin e sistemit drejtësisë gjyqësorit, kur gjykata flet komentet e tjera pastaj politike do të ishin të tepërta. Nuk marrim përsipër të bëjmë gjyqjen askujt nga kjo studio. Por gjithsesi, fakti që edhe kur raste zyrtare është lartë, shkojnë para trupit gjyqësor dhe dalin pothuajse në 100% rasteve të pafajshëm,
Sigurisht ngre pikpyetje dhe rastin e Zotit Fullani tani së shpejti që u shpalli pafajshëm nga gjykata. Unë nuk do doja ty në asnjë lloj emrit përveçëm. Është edhe Zoti Ksera domethënë që nuk do doja ty në asnjë lloj emrit përveçëm. Qoftë për raste politikanës të njërit apo tjetrit kam, qoftë për raste drejtuesish institucioneve tjera, pasi është një qëndrim konstant i imi që e kam pasur gjithmonë, dhe fundi-fundit shteti kështu ndërtohet, duke respektuar institucionet për kace, me të mirat, me të këqijat, me defektet, me të mëdhat që mund të kenë, por kur një proces gjyqësor është mbyllur dhe i ka dhënë fajsin apo pa fajsin dikujt, atëherë sigurisht është një vendim që duhet respektuar dhe çdo ndërhyrje politikës apo çdo koment politik, sigurisht që unë nuk mund të ndaloj politikanët e tjerë, por personalisht është qëndrimi im ka qenë konstant, është ky respekt për institucionet, mos përdorimi i rasteve të tilla për kredo politike, dhe një nga fatkeqësitë e sistemit ton është pikërisht kjo që politika shpesh apo pothuajse çdo ditë ka marrë përsipër të bëjë dhe drejtësinë. I ndjekën qytetarët shqiptar, punimet e kuvendit të Shqipërisë. Po bën 25 vite që hidhen akuza pafund, hidhet balt pafund për kundërshtarin, akuza nga më monstruozet, dhe shikohet që asgjë nuk ndodh. Askush nuk merr përsipër të çojë këto akuza pran prokurorisë apo institucioneve përkatëse. Dhe përsërisht e njëherë personalisht nuk bëj pjesë asun as grupimi im politik, grupimi ku unë jam, Frymëria Demokratike, nuk bën pjesë në filozofinë tonë për të përdorur qoftë një mikrofon, qoftë një studio apo qoftë edhe kur na është dhënë mundësia foltore në kuvendit Shqipërisë për të përbaltur apo akuzuar me të padrejtë kundërshtarin politik apo dhe kolegun e të njëjtit grupim politik ku ti bën pjesë. Janë organet e tjera ata që duhet jetojnë, duhet i çojnë para gjykatës shqiptare dhe gjykata shqiptare duhet të ketë përgjegjësinë që t'japë drejtësi për gjithë shtetasit shqiptar, pavarësisht nëse janë të veshur me kostum politik apo jo. Le të shpresojmë që reforma në drejtësi do të ndryshojë diçka. Kalojmë tek reforma zgjedhore, zotë Orketa. Palët tashmë kanë dhënë propozimet e tyre. Çfarë do të kërkojë konkretisht për DJ-ja për ndryshuar te kodi zgjedhor? Kërkesat e FRD-s do t'i përmbledhja në tre pika. Janë kërkesa të cilat nuk kanë të bëjnë me fatin politik të Frymës së Demokratike, por kanë të bëjnë me disa parime, të cilat në gjykimin tonë e ndajnë një shtet në demokratik, apo parademokratik, apo jo demokratik. Spari, në rast se do të qëndrojmë tek sistemi aktual që kemi, pasi nuk besoj se forcat politike do të kenë vullnetit për të ndryshuar sistemin zgjedhor, duke presupozuar që do të jemi në një sistem proporcional si ky që kemi, në radhë parë ka nevojë për një korrektim kombëtar. Që do të thotë që çdo deputet që shkon në atë sallë kuvendi duhet të ketë të njëjtin numër votash si një kolegi i tij pavarësisht qarkut nga ai vjen. Sistemi aktual që kemi nuk e garanton këtë, që është një parim kushtetues. Barazia e votës që tjetë e njëjtë si vota e një qytetari që voton në Kukës e barazvleshme me atë që voton në Durrës, në Tiranë apo në Saranë. Dhe kjo ka nevojë për një korrektim kombëtar të formulës aktuale që kemi. Elementi tjetër që është shumë i rëndësishëm ka të bëjë me administrimin e procesit zgjedhor. Ne vazhdojmë të jemi akoma i vetmi vend, nuk mund të flas tani me siguri maksimale, por spaku në Europë, në BE flas, jemi i vetmi që kemi administrim politik të procesit zgjedhor. Dhe për ta thënë me fjalë më të thjeshta, vazhdojmë të jemi i vetmi vend ku
lojtarët që luajnë caktojnë edhe arbitrat. Forcat politike që marrin pjesë në garë caktojnë, duke filluar që nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që formohet tashmë me një formulë krejtësisht politike, e duke zbritur më pas në komisionet të administrimit zonal zgjedhor, që janë po përfaqësues politik, ose militant. Edhe vazhdojmë pastaj deri tek komisionet e votimit, të aq më keq më pas tek komisionet e numërimit të votave, ku situata ka ardhur që ti je antar i komisionit numërimit të votave, më tepër se sa mend, edhe dish të mbledhësh 1 dhe 2, duhet të kesh muskul. Që kështu ne jemi për një proces administrimi zgjedhor civil, ka zgjidhje teknike sa duash, mund të jenë arsimtar, mund të jenë avokat, mund të jenë noter, mund të jenë pavarur nga politika. Pavarur nga politika. Njerëz cilët përgatiten nga njëra zgjedhje në zgjedhjen tjetër për një periudhë dy vjeçare, din të lexojnë ligjin, din të kuptojnë përgjegjësitë që kanë në rast se shkelin ligjin, nuk respektojnë votën apo e deformojnë. Dhe e treta ka të bëjë me listat hapura. Listat hapura pasi listat e mbyllura i kanë kthyer në radhë parë votuesit në noter të listave partijake të hartuara nga kryetarët e partive, e vënë re, shkojmë, votojmë, kemi një listë me të gjithë emrat e partive, votojmë për kryetarin e partisë dhe asë nuk e dim se kush është individi që do të na përfaqësoj ne në kuvendin e Shqipërisë. Për sa kohë mungon një demokraci e brendshme, një garë e brendshme brenda forcave politike, jemi tashmë në fazën për shembull, nëse duam bëjmë një krahasim dhe i pëlqen shpesh gjithë që marrim si shembull Amerikën. E shikojmë atje që ka një garë për të garuar për të qenë kandidat për presidenti njërit kamp apo kampi tjetër. Ndërkohë brenda kampeve ka një garë të hapur. Ka debate publike, ka zgjedhje brenda grupeve kampeve politike, forcave politike përkatëse në të gjitha shtetet e Shteteve të Bashkuara. Tek ne kjo nuk ndodh. Dhe fatkesisht edhe për shumë vite, shumë e shumë vite, nuk besoj se do të ndodhë. Që kështu për të kompensuar këtë mungesë demokracie brenda forcave politike, të paktën të jepet mundësia qytetarëve që të zgjedhin ata vetë nga listat e hapura të bëjnë renditjen ata, se cilin duan si përfaqësues të tyre në kuvendin e Shqipërisë. Në mënyrë që të mos ndodhemi përsëri në një situatë si kjo e kuvendit aktual. Listave të mbyllura. Listave të mbyllura e një kuvendi ku të gjithë e pranojnë që është niveli më mjeran i mundshëm që mund të ketë një kuvend. Dhe nga ana tjetër paradoksi më i madh është që si një republikë parlamentare që jemi, është institucioni më i lartë në majt piramidës së shtetit shqiptar, ka një gjendje të tillë dhe imagjino që nesër mund të hapen negociatat për Bashkimin Evropian dhe ne përfaqësohemi me një lloj të tillë kuvendi. Dhe për ta përmbledhur edhe një herë, këto do të ishin tre pikat. Në fakt, të tre pikat që parashtrua zotë Joketa janë sfidat më dhaje përse përket ndryshimeve në kanë të bëjnë me parime demokratike. Dhe nuk e di sa jeni koordinuar se tuash me partitë e tjera, nëse keni se tuash pika takimi. Ne i kemi bërë publike vazhdimisht në të gjitha dalje tona, jo tashmë që le themi po pritet që me mbylljen e reformës në drejtësitë filloj debati për këtë reformë. Në gjitha dalje tona publike, mund të referoni dhe gazetës tonë, Frymarrja Demokratike, kemi shumë kohë, mund të them vite, që gjithmonë e vëmë theksin tek nevoja për një reformë kushtetuese, nevoja për reformim të kodit zgjedhor. Dhe përsëris dhe njëherë, për të qëndruar brenda kodit aktual, tre gjëra fare thjeshta që kanë të bëjnë me parime demokratike. Parime të cilat
nuk kanë pse negociohen në asnjë lloj forcë politike, force politike, nuk mund ndahen në parime të djatha apo të majta, as të qendrës, janë thjesht parime demokratike që japin mundësi qytetarëve me vullnet lirë të zgjedhin përfaqësuesit e tyre. E përmbledh edhe një herë korrektim kombëtar, që në rastin e FRD-s për shembull, ato 30.000 vota tona, të cilat minimalisht përkthehen në 3 mandate, të mos zerohen, të marrin forcat e tjera politike. Vullneti i qytetarëve është ky, që ky grupim të ketë përfaqësuesit e vet në kuvend. Një grupim tjetër mund të ketë 1. Ato i kanë thënë qytetarët shqiptar. Një tjetër mund të ketë më shumë. E para, administrim jo politik i procesit zgjedhor dhe lista të hapura. Është diskutuar më pas në rast se do të sistemi prim. Në rast se nuk e gjem me vend aq më tepër në një situatë të tillë, është i papërshtatshëm për vendin tonë? Shikoj, ecuria e kodeve zgjedhore shqiptare besoj nuk ka nevojë për një memorie shumë të fortë, pasi sa herë kemi zgjedhje, gjithmonë diskutohet ndryshimi i kodit. Domethënë gjatë këtyre 25 viteve përpara çdo procesi zgjedhor është bërë kjo punë. Dhe ndryshimet e 2008-s synuan që ta kthenin sistemin në një sistem bipolar. Dhe ja ku jemi sot. Jemi në situatën ndoshta më të vështirë që mund të kenë pasur institucionet e shtetit dhe kryesisht kuvendi i Shqipërisë. Tani ta kthejm në një sistem gati unipolar, se në rast se do të kishte një prim, mund të llojë kjo diferenca midis forcave politike. Në rast se do të thoja, favorizohet forca fituese, domethënë është. Janë sisteme që i kanë vendet e tjera, apo kanë krejt kushtet e tjera. Në kushtet e Shqipërisë nuk gjykoj se ka nevojë, fillimisht duhet filluar me këto parime kryesore. Pastaj në rast se do pyetesa që cilin sistem do preferoje më shumë. Sigurisht që nuk mund pretendohet që sistemi ideal të ekzistojë. Çdo sistem ka të metat, ka pluset dhe minuset e veta. Por në gjykimin tim, sistemi që kemi pasur para 2009-s, sistemi 2005-s, 100 vende majoritar, ku qytetarët, Shqipëria ndarën 100 zona votimi, me votë të drejtë për drejtë, zgjidhnin përfaqësuesin e tyre dhe dinin që kjo zonë zgjedhore ka përfaqësues zonjën X apo zonjën Y. Dhe 40 vende ndaheshin nga proporcionali, që do të thotë jepte mundësi dhe grupimeve të tjera politike që mund të mos merrnin direkt përfaqësim nga majoritari, por për shkak se numri i votave në gjithë Shqipërinë ishte i madh, atëherë ata merrnin në përqindje nga sistemi proporcional. Dhe në gjykimin tim ky është sistemi më i mirë që i jep mundësi qytetarëve drejt për drejt të zgjedhin përfaqësuesit e tyre. Si parashikoni këtë zgjedhje? Do reflektohet ndonjë nga këto propozimet që u bën në 2017, në zgjedhjet e 2017-s? Në fakt, duke referuar edhe situatës aktuale politike në vend, situata aktuale, qoftë edhe sjellja politike e aktorëve politik që e kanë në dorë këtë histori, nuk është se lë shumë vend për. Në fakt, kemi dëgjuar artikulime të tilla për listat hapura dhe nga LSI-ja. Nuk është, kjo është një nga elementet. Unë s'pari do t'isha korrektim kombëtar dhe administrim jo politik i procesit zgjedhor. Këto janë shumë të rëndësishme. Sigurisht, më pas është dhe lista e hapur, por në rast se respektohen këto parime demokratike që thamë brenda forcave politike, hajde po themi se han diskutimin. Qëndrimi im, ynë, i si FRD është për këto të tre pika. Por nisur nga ajo që po thoja, që sjellja politike e aktorëve që e kanë dorë këtë histori, dhe dihet kush janë. Për Zoti Berisha, Zoti Rama, Zoti Meta, që kanë dhe numrin e votave në kuvendin e Shqipërisë, që forcat e tjera politike sigurisht
që janë jashtë kuvendit apo edhe ato forca të vogla që janë brenda kuvendit mund ushtrojnë një presion politik, mund të bëjnë lëvizje. Nuk besoj se ishte lapsus kur tha zoti Berisha, zoti Rama. Jo, nuk ishte lapsus as pak. Forcat e tjera politike, qoftë ato që janë brenda kuvendit, qoftë ato janë jashtë kuvendit, mund të organizohen, mund të ushtrojnë presionin e tyre politik, mund të marrin lëvizje politike në zgjedhjet e ardhshme. Dhe unë nuk di të them se çfarë produkti mund të dalë. Por thashë njëherë, nisur nga sjellja politike e këtyre aktorëve, nuk është se ka shumë vend për optimizëm. Megjithatë, përpjekjet duhen bërë. Tek e fundit fjalën kemi. Dikush i qëndron atyre parimeve demokratike për të cilat përgjërohet nga mjesi deri në darkë, dikush nuk i qëndron. Dhe do të ishte vërtet një gjë për të përshëndetur në rast se këto do të ndodhin. Unë këto që po them sot i kam thënë edhe në para zgjedhjeve 2013-s. I kam thënë dhe para zgjedhjeve lokale. Kam thënë dhe këto që në atë kohë zoti Rama ishte kryeministër. Më falni, ishte kryetari i opozitës. Akoma nuk ishin bërë zgjedhjet e 2013-s që një lider vizionar apo një politikan i cili vërtet do të lë një gjurmë në sistemin e shtetëformimit, është ai i cili rrezikon dhe karrierën e vet politike. Dhe kur zoti Rama ishte në opozitë, në rast se do të kishte bërë këtë që të mos kishim, domethënë të jepte një besueshmëri, pavarësisht se ishte e vështirë t'ia jepje mazhorancës asaj kohe besueshmërinë, për të qenë sinqert, por t'i jepte përgjegjësinë e administrimit proceset zgjedhor jo politik. Të bënte këtë korrektimin kombëtar, atëherë besoj se edhe në rast se do t'i kishte humbur ato zgjedhje, prapë do të mbahej mend si njeriu që bëri këtë, sakrifikoi karrierën e vet politike, por për hir të një gjëje që është më e madhe se sa karriera e një individi. Në situatën që jemi sot, do t'i takonte liderit të opozitës që ta bënte. Por vim tek ajo që ju tha tek lapsusi, që nuk ishte lapsus tek emri që përmenda. Nuk besoj se zoti Berisha e ka këtë vullnet për të bërë një gjë të tillë dhe për t'i dhënë besimin mazhorancës apo avokatorëve shqiptar apo mësuesve shqiptar që të administrojnë procesin zgjedhor. Besoj kjo do të ishte arritja më e madhe në këto zgjedhje. Më qemi këtu zotë Keta, nga jashtë, por perceptoni një lloj lufte, domethënë mes lufte në thojza me zotin Basha dhe zotin Berisha, domethënë kampeve. Ja, nuk perceptoj ndonjë luftë. Është një zgjedhje e atij grupimi politik që ka vendosur që të drejtohet në atë lloj mënyre, është çështje e tyre. Sigurisht nuk mund të ndërhyjmë më shumë se ç'duhet në punët e atij grupimi politik, siç edhe sigurisht nuk mund të minimizohet sado që të përpiqemi apo të flasim roli qoftë i njërit apo i tjetrit individ. Por faktet, situatat janë të tilla që flasin për një dominim akoma të drejtimit të asaj force politike nga zoti Berisha. Para disa ditësh zoti Paloka, kryetari i grupit parlamentar për demokratike, ka bërë një ftesë të hapur për FRD-n që të bashkohet pastaj në koalicion. Nuk e di kujt ja ka bërë, ku e ka bërë, ku e ka adresuar. Unë kur dua të ftoj një njeri, e ftoj drejt për drejt. Nuk ka nevoj për korier, apo dhe nuk e di, me gjithse e kam djekur, pasi që sigurisht më është bërë këtë pyetje nga gazetarë tjerë. Sigurisht media e përkthen, si pas, nuk mund të them dëshirës saj, por sigurisht përpiqet që të bëj lajmë edhe aty kur nuk ka lajmë. Por në rast se do të analizoni tamam siç duhet, atë nuk mund të konsiderohet ftesë. Nëse do të qenë serioz. Nëse do të ketë një ftesë konkrete, thoshte, po nuk mund të hecet me nëse. Nuk mund të hecet në
politik apo kudo nuk mund të ecet me me nëse. Jemi përballë kësaj situate, jemi në këto kushte. Sigurisht koha ecën, zgjedhjet e 2017 afrohen. Grupimi ynë politik do të marrë vendimet e tia politike, por sigurisht në radhë parë kemi të gjithë kohën e nevojshme në dispozicion të shohim dhe qëndrimin dhe vullnetin e forcave politike edhe përkundrejt atyre parimeve që unë përmenda pak më parë. Se kështu ftesa mund vinë nga shumë forca politike, po nëse do ishin zgjedhjet parakoshme shumë shpejt, ndoshta pas një muaji, dy muajsh, kush do të ishte vendimi juaj? Unë ja thash dhe nuk mund të ecet me amëndësime. Nuk mund të them në rast se do të ishte kjo situatë, ne do të bënim këtë në rast se do të ishte ajo situatë. Ne jemi në këtë kushte, në këtë situatë dhe le të flasim për situatën në cilët jemi. Ju i përmendët pak më përpara zgjedhjet e parakoshme, në rast se nuk kalon reforma në drejtësi, mos gaboj. Si gjë që mund shumë si pritet, domethënë të. Ka një zgjidhje tjetër ajo. Ka referendum. Dhe do të ishte besoj zgjidhja më e mirë. Në rast se do të flasim për shkrirje të kuvendit, unë besoj se ka arsye shumë herë më të mëdha se sa reforma në drejtësi për ta shkrirë atë kuvend. Jo, kam thënë dhe herë në fundit që kam qenë në studion tuaj, një institucion i cili me një rezolut të ti më pranon se është i kriminalizuar dhe vazhdon të ushtroj aktivitet, atëherë ka një paradoks shumë të madh, që nuk mund tjetë tjetër veç se një paradoks shqiptar. Dhe kjo do të ishe një arsye shumë e fort për ta quar vendin në zgjedhjet parakoshme. Por ideja e referendumit që përmendëm më parë është përmendur nga Zoti Rama. Fatkeqësia është që politika shqiptare më të rëndësishme ka përgjithsisht pushtetin. Ndërsa pa ikur kësaj që thoni që ideja e referendumit është përmendur nga Zoti Rama për herë të parë. Unë besoj se duhet të shmangemi këtyre, domethënë dhe media ka kontributin e saj, duhet të shmanget këtyre lloj etiketimeve. Fjala referendum bën pjesë, është pjesë e kushtetutës Shqipërisë. Nuk e ka përmendur as Zoti Rama për herë të parë, as Zoti Oketa, as Zoti Berisha, për reformën e drejtësisë, domethënë. Askush nuk e ka përmendur për herë të parë. Është një fjalë, është një gjë krejt normale që bën pjesë në kushtetutën e Shqipërisë. Është përmendur fjala referendum me qindra herë në këtë vend, pavarësisht se nuk ka ndodhur asnjëherë. Sepse një herë që ndodhi, forca politike që organizoi nuk mori rezultatin që priste dhe ka ndodhur një herë, mos gaboj, për kushtetutën në 94-ën, ka ndodhur edhe për monarkinë apo së bashku me procesin zgjedhor në 87-ën. Që kështu nuk kërse e ka përmendur për herë të parë, megjithatë nuk duhet të impresionohet askush, nëse e përmend dikush, cili do qofta edhe ka të drejtë, duhet të mësohemi që t'i japim drejtë. Pavarësisht kampit politik, e drejta nuk mund të qëndrojë as majtas as djathtas. E drejta është e drejtë, qëndron aty ku i takon. Shqetësimi është koha, zoti, është zvarrit akoma më tutje këtë proces? Po tani kur kena prit 25 vjet, sepse po presim edhe 6 muaj, domethënë. Nuk besoj se është kjo çështje kryesore. Sepse kur ajo nga zoti Rama, kjo ishte domethënë, ajo çka duhet na shqetësojë më shumë kohë. Ajo çka duhet na shqetësoj është fakti që fillon që në 7 mëngjesit me titujt e gazetave dhe mbyllet deri në 12 të natës, gjithçka, çdo lloj emisioni, çdo lloj pothuajse shkrimi në gazetë është përqendruar ke reforma drejtësi, ke byroja hetimit. Rrotullohen nga rrotullohen titujt, po këtu. Dhe pothuajse nuk po dëgjojmë të flitet për ekonomi, nuk po dëgjojmë të flitet, apo flitet më tepër në kuadrin e disa daljeve mediatike për drejtësinë, më falni, për shëndetësinë, por se sa realisht qytetarët të marrin vesh se çka po ndodh realisht me shëndetësinë. A vërtet po bëhet fala siç u pretendua? Çfarë po ndodh me ekonominë? Kush është perspektiva e vitit 2016? Cilët janë sektorët që do të jenë më prioritar? Ku qytetarët shqiptar mund të orientohen për të gjetur mundësi punësimi? Në bujësia, në ndërtima, në infrastrukturë.
Me që nuk, piktuzet po e kjeta, më praktikisht kisha po thuese, programuar edhe një pytjes, po përkësitet po shumë shpesh ke fjalla koncesion, me thonë. Do të quaj një nga... nga ashtë një loj abuzimin? Do të quaj një nga pikat e cila mendoj se ngre pikpyrje shumë të mëdha mbi mënyrën se si po qeveriset Shqipëria. Sigurisht që ngre pikpyrje. Janë, nuk bëhet fjalë për një apo për dy koncesione, por duket si një diçka që ministrit kanë hyrë në një lloj gare me njëra tjetrën. Pasi pa dashur të paragjykoj askënd, por faktet tregojnë që asnjë koncesion që është realizuar në Shqipëri, pavarësisht deklarimeve politike të njërit apo tjetrit kamp kur ka qenë opozitë që sa po unë të vinë pushtet do të prish të koncesion, do të zgjidhë të kontratë e tjere tjere, dërim sot kjo gjë nuk ka ndodhur asnjëherë. Qoftë për faktin se me sa duket ata që kanë përgatitur koncesionet, janë kujdesur deri në detaje që në rast se ai koncesion prishet dëmi ekonomik të jetë aq i madh sa askush mos ta marrë përgjegjësi, dhe ndërkohë askush nuk marr përgjegjësi për atë mënyrë hartimit të këtyre koncesioneve, dhe me sa duket, qeveria e re ka kuptuar që është një mundësi që dikush edhe të përfitojë ekonomikisht. Pasi më duket disi e pashpjegueshme, ky orientim krejtësisht i gjithshkaje drejt dhënjes me koncesion. Dhe aq më tepër kur bëhet nga një qeveri e majtë. Është një nonsens edhe ideologjik. Ideologjisë, faktikisht, është në drejtim të fundit. Dhe me thënë drejtën, tashmë është e qartë që në Shqipëri nuk mund të flitet më për ndarje ideologjike. Më të shumë të grupimet politike janë këthyre në grupime interesash ekonomike, dhe me plot të drejt, gjitha ta që ngrenë pikpytje, ngrenë shqetsime për këtë numër të madhë koncesionesh, edhe për gjëra nga më të thjeshtat, nga shërbime e bazë që të ke fundit shteti ka për detyrë t'i ofrojë, atër sigurisht që ngrihen shumë hije dyshime dhe shumë re dyshime mbi mënyrën se si qeveria shqiptare po punon me koncesionet. Së të këta, kush janë raportet aktuale të FRD-s me mazhorancën aktuale? Janë raporte kretë normale, janë raportet cilat kanë të bëjnë me një marrëveshje që ne kemi nënshkruar para zgjedhjeve lokale, jemi në një bashkëpunim lokal. A janë zbatuar gjitha pikat e marrëveshjes? Një nga pikat e marrëveshjes është edhe shqetësimi që ne kemi ngritur përsa i takon qoftë reformës kushtetuese, qoftë reformës zgjedhore. Të shohim se sa do të gjenë zbatim deri në fund. A mund të njëllë preludi për... Pavarësisht në rase ju të medias do të vërtet do të mbanit shënim dhe do t'i ktheheshi her pas here atyre që forcat politike deklarojnë, do të shikoni që ndoshta jemi e vetmja forcë që kemi përmendur vazhdimisht nevojën për reformë kushtetuese, reformë zgjedhore. Reformë drejtësi. Dhe këto janë çështjet që ne na shqetësojnë më shumë përsa i takon bashkëpunimit që kemi me Partinë Socialiste në pushtet lokal. Pjesa tjetër pastaj e administrimit lokal, e pozicioneve, janë gjërat cilat gradualisht po avancojnë edhe përfaqësues të Frymës së Re Demokratike, po marrin disa pozicione, në mënyrë që ne të kemi mundësi që atë lloj filozofie drejtimi që pretendojmë se e kemi dhe disa prej nesh dhe kanë dëshmuar, kanë dhënë prova se si din drejtojmë, të fillojmë ta implementojmë. Derda një është një bashkëpunim krejt normal dhe korrekt. Duke përjashtuar Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, me partitë tjera si janë marrëdhëniet? Kam parasysh po diun? Janë krejt normale, besoj edhe vetë profili i Frymës së Re Demokratike, nuk është e vështirë ta kuptosh që ne nuk jemi nga ata
politikan konfliktual që përpiqemi të krijojmë sherrë, debate, të dalim vende pa vende edhe në media, pavarësisht se sigurisht edhe hapësirat janë shpeshherë për shkak edhe të konjunkturave politike, tashmë edhe media përgjithsisht është bërë pjesë e lojës politike, interesave politike dhe ekonomike. Që kështu me gjithë drejtuesit e forcave tjera politike, marrëdhënie korrekte, marrëdhënie kolegësh, ne përpiqemi të themi të bardhës të bardhë dhe të zezës të zezë, sipas ngjyrës që ka, pa pasur asnjë lloj kompleksi, se kjo forcë politike është e majt, është e djathtë apo është e qendrës. Ne jemi një forcë e qendrës djathtë. Objektivat tanë politik kryesisht kanë të bëjnë me çështje të mëdha që kanë bënë me shtetë formimin dhe jo me kalkulimet vogla politike për një vënd pune këtu apo një vënd pune aty, për një mandat deputeti këtu apo atje. Në faktë të thatë, jeni i qendrës së djathtë, por jeni në koalicion me të majtën, kam për zgjedhjet lokale. Është një gjë që është sqaruar kjo dhe nuk ka se përse të bëndë një qudi të jarëzakonshme, nuk është era parë që ndonë në Shqipëri. Edhe mazhoranca e shkuar, 2009-2013, e djathë morë një forcë qëndrës majtë, u quhet qeveria integrimit, kretë normal, momentin bile që u krijua personalisht e kam parë si një zgjidhje politike, vullneti qytetarve a i ishte në 2013-ën, më falni 2009-ën, më falni, bërë një lapsus, në 2009-ën, i dha 70 vota njërit kamp, 70 vota kampit tjetër, 4 nga Liza Socialiste, u bashkuan, krijuan qeverinë e integrimit, me ca objektiva për të integruar Shqipërinë. Është çështje tjetër më pas se si u përdora i pushtet dhe për çfarë u përdor. Dhe i dha rezultatet 4 vite më vonë. Që kështu nuk shohim ndonjë gjë të çuditshme, kemi bërë gjithçka transparente, kemi vënë në krye të asaj marrëveshje ato pika që unë përmenda pak më parë dhe i qëndrojmë atyre pikave. Do doja një gjykim tuaj nga jashtë, lidhur me debatin që po bëhet për garën e kryetarit të Partisë Socialiste. Kam parasysh Ben Blushin këtu. Sigurisht është një çështje krejtësisht e Partisë Socialiste. Unë e thash nga jashtë, do me thonë. Nuk duhet i shmangem, do të japë sigurisht përgjigjen time. Me gjitha të, duke pasur parasysh faktin që flitë për një nga forcat më të mëdha në vënd, një forcë cila drejtonte dhe vëndin, nga ajo forcë ka dalë kabineti, një pjesë e mire kabinetet qeverisës, sigurisht është një çështje që duhet shqetësoj gjithë të opinionin publik. Pasi në fundit ka të bëjë dhe me fatet dhe demokracisë brënda Shqipërisë, jo vetëm brënda asaj forcë. Dhe në këtë këndë vështrim, besoj se gjithë se cili ka të drejtë, qoftë politikanë, qoftë qytetarë, që t'japi dhe i mendimin e ti dhe të analizoj të situatë. Së pari, unë do toja që e quaj si një zhvillim pozitiv faktin që edhe disa përfaqësues tjerë të Partisë Socialiste po i bashkohen shqetësimeve që zoti Blushi ka ngritur. Janë të paktë, faktikisht. Po të numërojmë. E di fare mirë dhe janë situata që i kam kaluar vetëm. Dhe pikërisht pse nuk dëshiroj që situata të tilla të përsëriten në asnjërin nga grupimet politike. Prandaj po e them këtë, përshëndes se tek e fundit pak po disa kanë dalur. Dhe për sa kohë shqetësimet e qoftë zoti Blushi apo cili do individ kanë të bëjnë me statutin e një force politike, që është dhe kushtetuta e asaj force politike, atë nuk ka fjalë tjetër përveç se të thuash që janë shqetësime të drejta. Janë shqetësime që kanë të bëjnë me parimet demokratike të funksionimit një force, me ato parime që unë përmenda pak më parë, kur dhash edhe krahasimin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
ka një garë krejt normale, kur kandidatët gjithë takohen me votuesit e tyre, kur antarët e forcës politike nuk kanë frikë të vinë të pinë një kafe me ty, sepse ti ke dalë kryetarit e ke kritikuar apo i ke dalur kundër. Që kështu nga ky këndvështrim, unë e shikoj si një debat pozitiv, që synon, shpresoj që ky është qëllimi kryesor, të demokratizoj jetën e brëndshme të një prej forcave politike më të mëdha në vend. Dhe duke pasur dhe eksperiencën time tek PD-ja dhe duke hequr një paralele mes zhvillimeve atje dhe fatin që psoja e forcë politike që në fakt unë kisha një pyetje, nuk e di nëse ndoshit debatin mes Berishës dhe Zotit Blushit, domethënë që jo, nuk kam pasur mundësi ta djeg. I tha që ti largove për 10 vjet Selamin, domethënë sa i drejtë ishte ato deklarata ose ti. Domethënë unë nuk kam pasur mundësi ta ndjek drejt për drejt debatin, kam marr informim nëpërmjet internetit, kryesisht, pasi nuk jam ndodhur këtu në atë kohë që është zhvilluar ai debat. Por sigurisht kishte shumë të vërteta edhe në ato që zoti Blushi i përmendte zotit Berisha, dhe unë këtë po thoja që duke ditur fare mirë një situatë të tillë se si zhvilluar brenda PD-s, paka shumë një situatë ngjashme kaluar edhe vetë me kolegët, me sjelljen e tyre përkundrejt një zëri ndryshe brenda grupimit politik, nuk do të uroja që ajo çka i ndolli Partisë Demokratike, që ndodhet sot në këtë situatë, krejt kaotike, e paorganizuar, ndoshta në kotat e saj më të ulta që ka pasur ndonjëherë, ti ndodhi edhe grupimeve tjera politike, pikërisht për faktin se nuk zbatohen rregullat statutore, nuk respektohet antarësia, shpiken formula alla shqiptarçe për të anashkaluar proceset të cilat tek e fundit duhet të jenë krejt normale për cilin do grupim politik. Studio Keta, ishte kënaqësi që të kisha në kështrim. Edhe për mua, dhe ju falenderoj edhe njëherë për ftesën. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëshkrim për sot. Ishim me sekretarin e përgjithshëm të FRD-s, zotin Gazmend Oketa. Bashkë diskutuam lidhje me reformën drejtësi, ndryshimet e mundshme në kodin zgjedhor, si dhe çështjet e tjera të aktualitetit politik në Shqipëri. Bashkë, natë e mirë, dhe ju le takim në emision në ardhshëm.